Të pak të 25 persona kanë humbur jetën nga vërshime që përfshin rajonin e Shkupit një natë më parë. Ndërkohë që Ministria e Brendshme po bën identifikimin, është zbuluar lista e 13 viktimave që tashmë janë identifikuar nga policia. Viktima më e re në moshë që psoi në ngjarjet e dieshme është 2-vjeçari Enes Mustafa nga Hasanbegu. Burime nga Ministria për Punë të Brendshme bëjnë të ditur se nga vërshimet kanë mbetur të lënduar të paktën 50 persona. Në vijim po ju sjellim emrat e viktimave që janë identifikuar deri tani nga policia. Bëhet fjalë për Bajram Mustafa, i lindur më 2 nëntor të vitit 1949 rruga Anton Popov, Enes Mustafa, i lindur më 6 qershor të vitit të 2014 rruga Anton Popov, Katerina Mitrova, i lindur më 14 gusht të vitit 1933 rruga Konstantin Petković, Gjilmes Muaremi, i lindur në vitin 1920, rruga Aliat Vdovic, Nadi Ljevska, i lindur në vitin 1955 në rrugën 35, fshati Stajkovc, Blaga Jovevska, e lindur në vitin 1921 nga fshati Smilkovc, Murat Saiti, i lindur në vitin 1957 nga Hasanbegu, Zemrije Sinani, me vend banim në rrugën Alia Vdovic, Marina Velinovska e lindur në vitin 1977 nga Kriva Palanka, Jovan Velinovski, fëmi nga Kriva Palanka, Zhaklina Vozhinovska e lindur në vitin 1973 nga Kumanova, Furkan Fejzullahu i lindur në vitin 1987 nga Hasanbegu, Sasho Mitkovski i lindur në vitin 1971 nga fshati Sreshev. Policia dhe institucionet tjera të vendit po vjojnë kërkimet për gjetjen e viktimave të tjera eventuale tek qarkorja në afërsi të fshatrave Stajkovski, Haraqin dhe Smilkov. Ministri i Brendshëm Mitko Çafkov para disa minutave nuk deshi të spekulonte me numrin përfundimtar të viktimave, sepse numri po ndryshon vazhdimisht, lidhur me vërshimet me përmasa katastrofike që kapluan Shkupin, kanë reaguar edhe nga ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Shkup, duke thënë se ndjen të pikluar nga humbja e jetëve. Ne jemi thellë të pikluar nga humbja e jetëve gjatë rreshjeve të rëmbyeshme të natës së mbrëmshme. Lutemi që të shpëtojnë personat e zhdukur si dhe të shërohen të lënduarit. Përshëndesim qytetarët të cilët janë organizuar për të mbledhur ushqim dhe gjësën dhe tjera të nevojshme për ato që janë prekur, thuhet në postimin ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Pas katastrofës dhe përmbytjeve të dieshme në Shkup, ka reaguar edhe ambasadori i Republikës së Turqisë në Shkup, Omur Sholendil, i cili nëpërmjet një deklarate me shkrim ka shprehur pikëllimin e tij dhe solidarizimin me personat e dëmtuar.